Kalim tek vepra tjetër, e thash që ne do të kemi gjatë kësaj pjese të parë të programit edhe një tjetër vepër, më ndihmoni që të sjellim veprën tjetër. Ajo është një vepër nga një autor i sjell për herë të parë si Kleonini. Ai vjen nëpërmjet Vunojit, vaj në Kanavac me përmasa 80 dhe 62 cm, një vepër e vitit 1985 nëpërmjet çmimit 3000 euro. Në fakt e thash që Kleonini përfaqësohet për herë të parë në programin Artkan, një ndër ata pak artist që ende nuk është sjell në program, ju po e shikoni tani në cept ekranit tuaj pikërisht këtë peisazh nga Vunoi, do thoja me këtë shtëpi karakteristike, një ndër fshatrat më të bukur të Rivierës e të Bregut shqiptar, do thoja. Ai ka lindur në Gjirokastër, mbaron studimet në Institutin e Lartë të Arteve në vitin 1968, fillon punën në Kinostudio Shqipëria e Re ku do të punojë për 25 vjet si piktor filmi. Sigurisht që krahas punës impenjative, do të thoja, në këtë institucion vazhdon kryetarin e tij artistike si piktor. Do të përmend këtu disa nga tablot kryesorë të tij: Blektor, Barind, Brezat, Kalzat, Aksionistët, Kuksi Ri, Këmishët me Dyll, Në Poligon, e të tjerë. Do të thoja që janë disa nga tituj që mua më duken pak të çuditshëm, por që sigurisht duke marrë parasysh realitetin atyre kove, kanë qënë mëse të mirë pritur edhe të dashur, do të them. Tre ekspozita personale janë pjese veprimtarisë të ti artistike në vitet 89, 92 dhe 93, a i njihet si një piktor i kompozimit, i portretit, i peisazhit, një piktor filmi, po ashtu patjetër duke marrë parasysh edhe periudhën që Kinostudio Shqipëria e Re duhet të prodhonte 14 filma në vit, mos gaboj. Deri në. Jo, ka qenë 7 në fillim dhe ka arritur deri në 14. Okej. Sa bukur, më pëlqeu ky plani. Që tashmë nxori të plot Vunoin, edhe sigurisht e thash, një ndër peisazhet më magjepse se të Shqipërisë, të Bregut shqiptar, dhe që Kleonini e ka gdhendur kaq bukur. E thash që ajo ishte një periudhë që ai shëtiste shumë për shkak se ishte edhe një piktor filmi, por në mendjen e tij mblidhte peisazhe të cilat patjetër që i hithe në telajo, në studion e tij, duke futur edhe element vetjak. Ne e sillim, është e vitit 85 kjo tablo, sa kohë ka kaluar, do thoja, dhe personalisht është një tablo shumë interesante. Do thoja, por jo vetëm për ata që janë nga Vunoi, se ata ndjejnë më shumë, por ma të mundja për gjithë ju që po në ndishtë në këto momente. Nëse mund të... Pa tjetër, fjalla për ty. Shiko pak se interpretojë në këtë vepër. Largësia, distanca, gjithëllësia optike dhe gjithë distanca që këj ka në raport me qytetin, më duket si një djalë, si një fmi i futur në det, i cili nga deti i larë, në detin e jugut, në detin jon, shikon këtë fshat të cilin e ka si një lloj qyteti ëndrrë, si një nga ato qytetet magjike të Italo Calvinos, që ngrihet në një mënyrë fantastike nga ato që përshkruan dhe Katareja për Gjirokastrën. Prej guri, sigurisht. Prej guri i gjithë. Kurse mua më intrigoi shumë një detaj, gjithë do e kisha marrë vetëm për një detaj, është kjo pika e kuqe, e cila është duhet të jetë një makinë si ku shoh një fotë kruga. Po, dhe gjithë mendimi im shkoi u zhvillua më shumë sepse më duhet si Cadillac që ti mund të ishe me një super një njeri të bukur, e ke duke dëgjuar muzikë. E kishte një lloj muzikaliteti, por e kuqe aty është beautiful. Po, shumë. Ajo është një lloj prek. Me sa të drejtë ma sollën vëmendja. Kishte të thënë. Ajo aty është the points, pika. Kjo është një lloj qyteti imaginar, kjo është një lloj qyteti fantastik. Kjo është ai lloj qyteti që ti shikon gjithmonë në vetvete kur do të shkosh diku. Ti kur do të shkosh me pushime shikon gjithmonë këtë lloj qyteti. Ky lloj qyteti nuk ekziston më. Ky Vunon nuk ekziston më. Ky nuk është më. Po kjo është edhe një vlerë tjetër historike kjo është pjesë e një lloj fotografie e transmetuar nëpërmjet pikturës. Për të gjithë këtë vend, i cili është Shqipëri, quhet Shqipëri, është një pjesë e bukur e natyrës tonë. Do thoja një ndër më të bukurat. Yes. Një ndër më të bukurat patjetër. Dhe që ky e ka parë dhe e ka reinterpretuar nga një moment lirie kur ka pasur mundësi që pas pushimeve, të xhirimeve në film, të kthehet në një moment të lahet në det dhe të krijojë këtë qytet i cili në një moment të parë hidheni të lajo. Shpejt me ato të parën, në La Prima, dhe pastaj vazhdon të në Tiranë, dhe pastaj vazhdon të diku tjetër. Se kjo është një qytet që udhëton, kjo udhëton me Kleon. E vërtet. Dhe kjo është gjithçka që udhëton me njeriu. Kjo nuk është një qytet fix, stabil, kjo është një qytet imaginar, simbolik. Kjo është gjëja më e bukur që mund të kesh në jetë.
Shumë interesante. Ndërkohë, unë dua të ndalem pak edhe tek kolori i kësaj tabloje, ullishtat, mali, qelli, shtëpit, pastaj që ai ka mbajtur me këto të bardhat karakteristike të gurit të jugut, por sigurisht edhe ai element i kuq që Claude na i solli në vëmendje. Kadillaku. Le ta quajmë Kadillaku. Kadillaku. Kadillaku aksioniste nuk ekzistonte më herë, sepse ishte Kadillaku në 85. Ai është Kadillaku 100%. Kjo është një gjendje, ka dy tre prekje, është shumë mirë që njerëzit vinë dhe ta shikojnë kështu live këtë pjesë. 85 është viti i vdekjes së Verozhës, është një vit zie në Shqipëri. Më kupton kjo s'kishte Kadillak. Po, s'kishte Kadillak. Po, kish Kadillak. Shkuan për atë pjesën tjetër. Kish Kadillak. Shkuan me gomë të bardhë, shkuan për omazhin. Ky është një lloj densiteti koloristik dhe optimistik për një lloj të ardhmje që lindte pas një periudhe të vështirë. Kjo është një pjesë e historisë tonë, kjo është një interpretim shumë personal i këtij artisti, i cili di në mënyrë impresioniste, post-impresioniste dhe mbi të gjitha individualiste të ngjesh të gjithë informacionin vizual dhe naturalistik në një vepër arti që është për 40 vjetësh, po ka që bukur, po ka që freskët, sa i moment që është ky është futur në det dhe ka parë qytetin nga deti. Claude, ku do ta vendosë ti këtë pikturë? Vetëm për Kadillaku do të vendosja mbi shtratin tim. Se Kadillaku do të qonë edhe në tjetë në romancë, është një detaj shumë bukur. Në fakt, të qonë dhe një kukën e Francës në atë kohë. Jo, piktur ka shpëtuar vetëm për Kadillaku. Nuk është Kadillaku. Unë, e me do të quaj Kadillaku i kuq në vuno. Do pysim dhe në donjën me retron. Por është që i ka të gjitha makinat të tibuara, nëse ka pasën 85 Kadillaku. Po, ka donë, zhvillohet projekti, projekti vazhdojnë. Shumë interesante. Kjo është fiksa e periuda e fundit të, që i tha dhe genti të komunizmit, filluan të... Po jo, kjo është ajo loj hapsire ku interpretohesht e natyra në përmjet një loj teknikaliteti shumë të mirë profesionalisht, ku ti kishe mundësi që të sileshe si një piktor i cili kupton të gjitha rrymat që kishin ndodhur në botë dhe në gjithë brënda. Përshka këse, kishte një lojdirie ku tema nuk dikton të më për mbajtje në pikturë. Gjithë guzime ma me Kadillaku, në beautiful. Fantastika! Mirë, sigurisht që se cili është i lirë ta interpretoj dhe ta show si të dojë këtë tablo. E kemi thënë që një artist që le një dritare hapur, gjithmonë një artist i cili pa tjetër që ka diçka për të thënë. Se cili nga ne mund ta show këtë tablo në mënyrën e vetë, për mua vjen shumë e dashur, sigurisht. Unë do të veqoja, jo vetëm shpit karakteristike. Pa tjetër, pa tjetër, duke marrë për asysh vitin, po po, është një tablo e ruajtur shumë mirë, më përqenjë shumë lisha të dashëroj malin, do të thoja, për edhe atë rrugën. Edhe ka Kadillaku, në qodit. Në, jam fokusuar. Të dashëm ishë, kështë e vepra dytë që ne solëm në pjesën e parë të programit Artkand nga Cleo Nini, një personalitet artistik i parprezentuar më herët. Unë për cilë tëftuarit e parë Claude Detja, duke e falendruar dhe njerë për pjesëmarjen. Edhe rikëthejmë i sërish të drejtë për së drejti në ekranin e Top Channel pas publicitetit në pjesën e dytë.